Më mbrëma mirëserdhë, të jemi shvendosur në këndin e intervjisës së mbrëmjes, sapo është bashkuar në One Studio, profesor Shezaj Rokaj, deputeti LSI-s. Më pëlqen t'ju thras profesor më mirë se sa deputet. Faleminderit profesor. Do ta nisim me lajmin e fundit, kryefjalën e ditës, seanca për Tahirin do të hetohet në liri të plot. Si e komentoni ju këtë vendim gjykatës? Kishim parashikuar, Lëvizja Socialiste për Integrim e kishte deklaruar prej kohë që do të ketë një arrest shtëpie, dhe pastaj do kalojnë gjendje të lirë, domethënë. Kështu që për ne nuk përbën asnjë çudi, tani më dihet që kjo majorancë ka kapur gjitha institucionet, ka kapur pushtetin ekzekutiv që ka kapur drejtësin, shumica institucioneve të drejtësisë nuk funksionojnë, që nga gjykata kushtetuese që praktikisht është zero, gjykata e lartë e kështu me radhë, u kap institucioni prokuroris, kështu që këto janë sjellin efekte zinxhir dhe lirimi i tij, unë nuk e di nëse mund të përbënte ndonjë këshëri me gjithë ndonjë ultimatum në qiell të pastër nga ndonjë ambasador, tregoi që llogaritë ishin bërë, kushtet ishin vënë dhe po ndiqet projekti ashtu siç ishte parashikuar. Kështu që ju besoni se vërtet nuk ka asnjë provë që vërteton përfshirjen apo fajsinë e ministrit, ish-ministrit Tahiri, apo e gjitha kjo është skenar politik? Tani, për gjykimin merret prokuroria dhe gjykata, dhe ato do ta thon fjalën e fundit, por ajo që mund themi ne politikisht ka dy momente të rëndësishme që kërkojnë qartësi juridike. Para është implikimi në mënyrë të drejtë për drejtë me familjen Abilaj i ish-ministrit të brendshëm, zotit Tahiri, nga njëra anë, dhe dyta, që për mua është akoma më e rëndë, është që gjatë ushtrimit të detyrës, një pjesë e mirë e shefave të komisariateve, që ishin pjesë e nomenklaturës, pra ai mund të akuzohet në mënyrë të hapur për shpërdorim detyre, dhe më thënë. Sepse një pjesë e mire shefave të komisariateve, shteti pra, policia u implikua në vetë të parë me problemin e kanabisit. Kështu që edhe si kur të mos ishte çështja Habilaj, e cila vetëm se e shton, do me thënë e vëdhe këtë në pjesëmarrësi direkt të asaj që bëri gjithë policia e shtetit, unë them që detyra e tij e ja donte që të ndiqte dhe të kontrollonte dhe të ushtronte detyrën ndaj shefave të komisariateve, një pjesë e mirë të cilëve janë tani në kërkim dhe nuk gjen ende nga policia. Dhe kjo është një, si thua, janë dy argumenta shumë të fortë. Duhet pritur gjykata t'ia vendimin, sepse jemi në një shtet, pretendojmë t'jemi në një shtet të së drejtës, por janë dy themele të fuqishme për të vënë me shpatulla për muri para drejtësisë sotin të jemi. Ju si e lexuat deklaratën e djeshme të ambasadorit Donald Lu lidhur me seancën gjyqësore të Tahirit? Cilësinë e qytetarit e lexova që ka presione ndaj gjykatësve, cilët duhet presione korruptuese, kuptohet, për ta liruar zotin Tahiri. Dhe ai bëri një paralajmërim, dhe ai paralajmërim sigurisht i qëndroi madje pak më tej konfiguracionit të një diplomati, por ishte thënë shqeto, hapur para opinionit publik që ka të dhëna se do ketë një presion të tjilë. Por, në qofë se për zotin Lu dhe unë zbesoj të ketë qenë e orë vetë fundit ky sinjalizim, për ne politikisht ka qenë e qartë qysh në fillim. Që zotit Tahiri, zonja kryemadhi kryetarja e tha që do shkoj në arrest shtëpie, që ishte, si thua, masa me lehtë që mund t'jepej, dhe pas kësaj do të shkoj në... do të lirohet. Dhe ajo është shumë evidente, sepse prokuroria nuk mund të merrte një masë tjetër
në kushtet kur ajo kishte kërkuar në opinionin publik arrest me burg, dhe natyrisht kërkoi arrest me burg, por gjykata natyrisht e cilsoi e konsideroi arrest shtëpie. Kështu që është një gjë që pritej dhe siç do të pritet edhe fundi i të gjitha proceseve të cilat duam zduam ne në opinionin e gjerë publik dhe ndërkombëtar mbajnë vulën e ndikimit dhe të përfshirjes politikës në dhënien e drejtësisë. Lirimi i Tahirit mund të jetë një kapital politik për mazhorancën? Tani, që mund të thotë gjykata nuk pas një provë, siç akuzon opozita, etj. Dhe e liroj. Pra, ju gënyhet, ne jemi të pastër. Sigurisht, këto janë mekanizmat e gjithmonë të politikës që do i nxjerrë ato gështenjat me gështrinjët e të tjerëve, kuptohet me mekanizmat e saj, por sot tashmë është një pulë zezë për drejtsinë shqiptare, më shumë, e konfirmuar, dhe unë nuk besoj që tani më ka ndonjë mendim ndryshe në opinionin e gjerë publik dhe atë ndërkombëtar mbi çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Janë të gjithë qartësuar, Shqipëria konsiderohet sot një nga korridoret më të rëndësishme të kalimit kokainës dhe të heroinës dhe eksportuesi kryesor i kanabisit në Bashkimin Evropian. Me vendimin e sotëm konsiderata... për Tahirit, bje poshtë edhe një nga akuzat e opozitës, që Brukseli, ose mësat kancelaria Merkel, ka kërkuar kokën e Tahirit për hapjen e negociatave. Tani, që nga e vërtet? Se ku po shkon aroganca e kësaj mazhorance, të gjitha mazhorancat që bëjnë aroganca, aroganca është fillimi një diktature, dhe më thënë. Janë shenjat e para që krijojnë vetë ngopjen, të ngopjen, mbrojtjen brenda nesh, po shikojmë që asnjë peshk i madh nuk po ndëshkohet, po shikojmë asnjë drejtor. Këto 5 vite janë ndëshkuar plot drejtor të LSI-së, dhe shumë mirë nëse kanë shkelur ligjin, por nuk është ndëshkuar asnjë drejtor i përgjithshëm, asnjë drejtor, dhe asnjë ministër, dhe asnjë figurë e lartë e kësaj qeverisë. Kaq e pastër që nga kjo mazhorancë, unë besoj që askush nuk mund të bindet me këtë pastërti në thonjza, dhe se proteksionizmi i ekzekutivit që në linjë të parë mban kryeministin, sepse ai si thua mban dhe përgjegjësinë kryesore, duke qenë kryeminist dhe lider i forcës kryesore politike në vend, gjithçka i faturohet atij për çfarë po ndodh në Shqipëri. Sepse Shqipëria, ndërkohë që populli po braktis vendin prej politikës së keqe, sepse edhe prej pamundësisë për të pasur shpresë dhe për të pasur punë. Dhe në masë duhet theksuar. Dhe është një dhe për masa të frikshme. Jemi vendi me pagat më të ulta në Ballkan. Ndonë se konsiderohet një rritje ekonomike, por rritja ekonomike, me sa duket, po shkon aty ku tani është shumë evidente në ata që ne i kemi quajtur oligark. Sepse ajo që po ndodh në Shqipëri është një fashitje, zbeje e shtresës mesme dhe krimi i dy shtresave. Njëra që prezentohet gati me 10% e familjeve shqiptare, cilat konsumojnë, kanë rritur konsumi mbi 14 herë, kurse 90% e familjeve shqiptare, si pas statistikave Bankës Botërore, kanë rritur vetëm 0,6 herë. Pra, është rritur polarizimi, është rritur distanca. Dhe se ata shoqëruara taksa të vëna, nuk janë taksa që shkojnë për përmirësimin e jetës popullit, dhe këte kemi vënë re edhe tek familjet që kërkonin ndihmë ekonomike të cilë që u paksuan, edhe në fushat të tjera të cilat, me të vërdet, taksat përshkojnë tek ato që quen partneritete publike e private. Opozita do e mbyllë kapitullin Tahiri me vendimin e sotëm? Nuk besoj. Dhe sepse tashmë po merret me ministrin aktual. Nuk jemi në këtë rrugë, ne
ne jemi kundër dhe do të denoncojmë çdo deformim demokracisë nga kjo majorancë. Do të denoncojmë të gjitha rastet e korrupsionit, të gjitha rastet e drogës, të gjitha rastet e implikimit të pushtetarëve të mëdhenj dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë në mënyrë rigoroze vetë atyre 5 kushteve, po tani janë shtuar, që i kanë vënë vetë ndërkombëtarët, siç janë jo vetëm lufta kundër drogës dhe korrupsionit, por edhe zbatimi deri në fund i reformës së drejtësisë, sepse ka ende shumë paqartësi në reformën në drejtësi e qytetit. Dhe dialogu me opozitën, zhvillimi qëndrueshëm në Shqipëri, çështjet punësimit, çështjet barazisë gjinore, çështjet pakicave kombëtare. Pra, është një kompleks problematikash. Ishte vërtet ministri Brendshëm Fatmir Xhafaj arsye e fortë që shqiptarët të shtunën të protestonin? Shqiptarët nuk protestuan thjesht e vetëm kundër ministrit Brendshëm. Rasti i ministrit Brendshëm nuk ka të bëjë me integritetin e personit, pasi nuk ka fakte deri më sot që implikojnë zotin Xhafa individualisht. Pa. Sido që vetë një set ligjesh që ne kemi kaluar, si që është edhe ligje anti-mafia, e implikojnë zotin Xhafa për shkak të vllajt të tij, i cili ka tashmë një vendim të formës prerë prej 7 vitesh dhe 2 muajsh nga një gjykat italiane. Ka bërë një sfid para 2 apo 3 ditësh në Mosgaboj, ministri Xhafa, një dit pas para protestës së opozitës, duke deklaruar se nëse audio përgjimi rezulton, i vërtet, unë ndërhiqem, në të kundërt, bëje ti, këtë akt i ka thënë zotit Basha. Unë mendoj që nuk duhet të mbajmë mbas audios, mbas audio përgjimit të publikuar nga Partia Demokratike dhe nga mediat në tërësi. Nuk është ky problemi kryesor. Problemi kryesor është, si thua, imazhi i që duhet ketë një udhëheqës i lartë në demokraci. Dhe është imazh, është ana morale, sepse deri tani nuk ka të dhëna që e implikojnë atë në mënyrë, zotin Xhafa, në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra, është çështje morale, sepse ndërkohë që në kohët e sotme po zbatohet një vetim tjetër në polici, kur kreu i policisë, do më thënë, në krye të Ministrisë së Brendshme, është zoti Xhafa, drejtë për së drejti, nga ana morale, bjen ndesh me autoritetin që ai duhet të ketë për reformën. Shumë e lexuan si të dështuar protestën e së shtunës të opozitës. Po, nuk e lexoj kështu, unë kam shkruar para disa ditësh dhe them që protesta është një hap para për çeljen e negociatave. Sepse kjo mendësia që... Jo, të dështuar për nga pjesëmarrja, për nga organizimi, Protesta kishte për dhënë disa mesazhe. Numri i pranishmëve, po. Kundër keq qeverisjes dhe ato i dha. Protesta zgjoj edhe më shumë ndërkombëtarët, cilët kanë qenë disi të fjetur ose disi edhe të manipuluar për çfarë po ndodh në Shqipëri, dhe aq më tepër me një makineri të tërë agitacioni dhe propagande të majorancës, e cila si thua është lëshuar në drejtimin e diskriminimit të opozitës nga njëra dhe nga ana tjetër në këtë qeverisjen e saj, po largon shqiptarët nga Shqipëria. Dhe unë besoj që kjo protest e dha këtë, pati një reagim ndërkombëtar, madje disi edhe më të mirë edhe se sa, ta themi, bota mediatike në Shqipëri, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Pra, opozita arriti në përmjet të saj proteste të fokusoj disa problematika që në thelbë mbanin, si tu është në qendër dhe mëndje zotin Xhafa, po të shikoni artikulimi i përgjishëm ishte përtej kazusit të zotin Xhafa, edhe pse pati një, si tu është, përplasje aty. Dhe opozita ju përmbajt
edhe Rendi, sepse në 2-3 raste pati një tendencë për të kaluar në një shkallë tjetër të konfrontimit të qytetarëve dhe të militantëve me policinë. Dhe vetë Zoti Basha në 2 raste bëri thirrje sepse mund të mos parashikonim dot dhe të parandalonim më tej për shkallëzimin e revoltës popullore. Cili do të jetë aksioni i opozitës në vijimsi? Opozita që ditën që del në opozit mendon për të marrë pushtetin. Unë mendoj që denuncimi i keqqeverisjes duhet të vazhdojë dhe po vazhdon. Dhe është gjëja kryesore, por nuk mjafton për një opozit. Kjo, shqiptarët duhet din përse duhet largojnë këtë majorancë dhe përse duhet të votojnë këtë opozit. Pra, i duhet saj opozit e që përveç denoncimit të keqqeverisjes së majorancës të jap ide, të jap projekte, se si do të zvëndsohet keq qeverisja me mirë qeverisjen. Përse shqiptarë do thonë, por kur ne jemi keq, qëfar kanë këta që kanë qënë edhe këta me qeverisje? Pra, mos në gjallja i bestimit të opozita, një nga arsyet që shqiptarët nuk protestojnë në masë? Opozita deri tani ka arritur të përfshi në mënyrë masive spektrin e saj. Por opozita duhet kaloj prej militantizmit politik në një përfshirje më të gjerë popullore. Pra të ngjallë revoltën popullore. Gjë që akoma nuk po ja del dot për ta bërë. E para. E dyta, them që opozita nuk mjafton të ngrej problematikën e keqeverisje. Duhet hedhë vizionin e saj. Të përzgjidhje. Si do të zgjidhet kjo gjendje e keqe, si do të pengohen shqiptarët, në thonjë zaqë, të mos braktisin vëndin e tyre, cilat janë idete saja për taksë, pra duhet të jetë një program të tërë, që besoj ka për të ardhur në mojtë që vindhe, kjo do tjetë, si tu është, kjo është menduar tjetë detyra e saja. Në anë tjetër duhet të regoj një ekip, që shqiptarët duhet të dinë përse, a mos duhet të vindë pot njëtët që keqë qeverisën më parë, pra, shqiptarëve duhet të tregoj opozita që ka një ekip të ri, me vizion të ri, që s'ka lidhje me të shkuarën, që s'ka lidhje me problemet dekriminalizimit, pra, një ekip që të ngjallë besim tek qytetarët, sepse vetë me denoncim nuk besoj se shqiptarët do të me njëherë shqiptarët thonë, po, kështu ka qenë dhe qeverisja e pashme, kështu është kjo, pra duhet të tregojmë cila është zgjidhja dhe kush duhet të bëjë këtë zgjidhje, kush cili është ekipi që duhet të bëjë këtë zgjidhje. Unë shpresoj që në muaj që vinë, kjo do tjetë aksioni i radhës i opozitës. Besoni ju se do të kemi një përgjigje pozitive nga Brukseli në qershor, duke ju referuar këtu edhe lajmeve të ditëve të fundit që hera-herës vinë kundër Shqipërisë, në njerë pro, por Hollanda dhe Franca mbeten për një jo. Unë shpresoj shumë që kjo t'jebet për shqiptarët, sepse kjo do t'jetë një mirë për shqiptarët më shumë se sa për qeveritjet. Qeveritarët të qelura i kanë negociatat e vërtet. Po për qytetarë do t'ishe një gjë shumë e mirë, por edhe për ta mbajtur më në fre këtë majorancë që... Për ta monitoruar më shumë. E cila është frenuar në egoizmin e saj për pushtet. Dhe ajo qeverisjen po e kupton si të marrurit jo me qytetarët, me problemin e qytetarëve, por duke u marrë me opozitën. Majorenca nuk meret me opozitën. Opozita po meret me majorancën. Kështu që besoj që në të ardhmen ajo që e pret majorancën është që të hejdor nga aroganca, të meret me qytetarët, të mos meret me opozitën. Aksioni politik i majorancës nuk është opozita. Kurse aksioni politik i opozitës është majoranca, sepse është qeverisje e gjithve. Kështu që besoj që
do të ishte një gjë shumë e keqe për shqiptarët, po mos ta merrin, por në të gjitha rastet s'ka për të qenë kurrë ajo që thuhet se i vuri Shkopinë nën rrota opozita Shqipërisë për internet, sepse në asnjë raport, në asnjë komunikim ndërkombëtar nuk është thënë se protestat e opozitës bëhen penges. Dhe unë them që ajo që bëhet penges për Shqipërinë është mos kamuflimi i të vërtetës dhe përballimi i saj në mënyrë ballore dhe mirë qeverisja. Pra, plotësimi i aty këtyre 5 kushteve që janë vënë nga Bashkimi Evropian, përfshirë dhe një kusht të fundit, që është ai reformës zgjedhore, që do tjetë edhe ai një nga kushtet shtesë që do t'i vijën shqiptarëve. Por, në asnjëherë nuk duhet të kuptojmë se opozita qenë ka pengesa për integrime shqiptarëve. Sa më shumë të protestojë opozita, sidomos në këtë majorancë e cila ka reminiscencat partisë shtetë, dhe po ta shikojmë, gjitha takimet që bëhen tani janë takimet të tipit agitacion dhe propagandë. Thjesht e vetëm jo për të treguar se si qeveriset, por për të marrë indirekt me problemet e opozitës. Dhe sa më e fortë jetë opozita, aq më e përgjeshme në qeverisje bëhet edhe majoranca. Unë të falenderoj që të kisha në studio. Falenderoj që ku e se shëndurat të minuta në intervjisën e mbrëmjes. Ndajemi këtu bashkë për sonte në Natën e Mirë.